Gjithsesi, nuk përgjithsak nuk mund të kem nga dritarja ime këto, por do kryeshin dy punë me një rrugë, si thotë populli. Normalisht që Serbisë si konstrukt politik aktual do i konvenonte shumë, tepër shumë, që ciklin e të cilin është gjendë tash Kosova me këtë qeverim, me këtë kryeminist, me këtë pranueshmëri ndërkombëtare, me këtë këmbgulje, me këtë rikonfirmim, të ndërpritej dhe të rikthehesh. Disa herë ka thënë Vučić personalisht se gjithmonë ka qenë më lehtë të flitej me shqiptarët derisa erdhi Kurti, dhe me këtë nuk mund të merremi vesh, ka thënë shpesh. Normalisht që unë mendoj që nëse ndodhë, do ndodhë, uroj që pas ndodhë kur, për nëse do ndodhë një qëka e tjilë, nëse ka planë që një gjë e tjilë të ndodhë, ose në drejtim të zotit Kurti, apo në do një mirë destabilizim të lojeve tjera në Kosovë, normalisht që në brapa njërë indirekte apo direkte, do të jetë, duhet jetë aparati shtetëror serbë, si që ishte prapa sulmi të rrezë në Banjë, si që ishte me ka qenë dhe vazhdo në tjetë prapa çdo kriminelli serbë, edhe qysh në kohën e Kroacisë dhe të Bosnës, sepse Vučić është nga ata që i glorifikon ende dhe që shenë dhe jo shkon të varë, që ka glorifiku tash se fundi dhe Vlëshevicin, memorin e ti. Dhe do të thotë, kemi të bëjmë me kastin e fundit politike, ndoshta serbe, e cila nuk kursen mjetë për të marrit qëllimet e saj politike, për më te, për qëllimet politike të Serbisë, të kësaj kafet aktuale janë, nuk janë vetë qëllime politike, si që kemi në Kosova, për ju në Shqipëri, janë dhe për të marrë pushtet, për qeverisë, janë qëllime politike të mbështjellura me mitologji, me pretendime territoriale, historike, demografike, kulturore. Janë shumë të rrezikshme këto, janë më të rrezikshme Po se mund të sa zgjidhen qëllimet këto politike probleme me pa ideologji. kaluar vijat e kuqe që vendosin partnerët tanë ndërkombëtar, sepse ishte një situatë teje dhe rëndë unë që aleatët strategjik të shqiptarëve në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit Aty në kësën sigurimit, do po. unë të ishin, le të themi, neutral, do unë të vinin në baraspesh edhe Banjskën edhe heqjen Nuk, e dinarit. shikoni, në fakt nuk bëhej fjalë për heqjen e dinarit, në fakt bëhej më shumë fjalë për strukturimin e qartësimin e pagesave me cash në para të gatshme në atë zonë të Kosovës, dhe vendimi mund të ketë qenë për shta pak i ngutshëm apo i pasqaruar mirë, mjaftueshëm, por ai moment në Këshillin e Sigurimit ishte moment një farë shfaqje me një mise-en-scène tragjikomike, si që dinë Vučić i bëj këto vitet e fundit, dhe duke ditë se komplet narracioni i tij ishte fiktiv, dhe duke ditë ai vetë që të gjitha audienca e dinte se ky gënjente çdo dytën fjalë, është së pak të një lej spektakli që sharak, por i dha rastin kryeministit Kurti dhe Kosovës aty që ta tregojnë koherencën e konceptuale të veprimeve që bën Kosova si shtet.